Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 në televizionin e Kosovës. Ishtë dhënë lamtëmira e fundit artistit Rasim Thaçi Cima, i cili humbi jetën nga COVID-19, ndërkaq në teatrin kombëtar të Kosovës u bën homazhe për artistin. Për shuarjen e ikonës së humorit, ngushëllime i kanë shprehur familjes përfaqësues të institucioneve shtetërore, i gjithë komuniteti artistik si dhe qytetar nga të gjitha trevat shqiptare. Dyrt i kishte hapur sot teatri, jo për të shënuar ditën ndërkombëtare, por për të bërë homazhe për artistin e humorit Rasim Thaçi Cima, të cilin dje pas dite i mori jetën COVID-19. Cima nga shumë kush, sot e dje u quhet Çaplini i Kosovës, e cili në vitet e 80-ta e të 90-tat i kishte mbajtur gjallë humorin në Kosovën e kupuar, bashkë me dy ikonat e tjera, Lecin e Qumilin. Ai nuk ka vdek, asaj as Leci. Ata do t'jetojnë në zemrat e poplit, se bun shumë për popull, kohën më të fështirën, një popull të vujten, e bun më qesh. E sot, kur në moshën 71 vjeçare ju dha lamtëmira e fundit, ata që e nderuan, kujtuan kohën kur ishin rritur me humorin e ti. Ka bërë një humor që ka qenë shumë i veçantë dhe ka qenë, le themi, na ka shoqëruar dhe na ka dhënë buzëqeshjen edhe në kohën e zymtisë të okupimit. Edhe kryeministri Kurti, teksa shkroi disa fjali në librin e Zis, kujtoi se si Cima gëzimin dhe humorin e tij e shtonte kudo. Si fëmijë jemi rritur me Cimën dhe vetëm kur u rritëm e nuk ishim më fëmijë, e morëm vesh se quhej Rasim Thaçi. Gëzimin dhe humorin e tij e shtonte ku do e tërkohën duke ndarë me të tjiret. Ndërkaq që neve tani, na duhet që të zvogljojmë dhembjen. Edhe lideri PDK-së Enver Hoxhaj theksoi kohën kur Cima po e mbante gjallë popullin e humorit. Pushoi qetë Charlie Chaplin i Kosovës, i lehtë të qoftë dheu, ka shkruar Hoxhaj. Edhe kryetari i LDK-së Lumer Abdigjiku teksa bëri umazh, tha se Cima dha buzëqeshje në kohë më të vështira. Ka qenë njeri që na ka dhënë buzëqeshje në kohët më të vështira, ky vit i pandemisë, ka marrë shumë artist nga ne, prandaj ndajmë dhimbjen për një largim të një aktori kaq të madh të skenës tonë. Homazhe kanë bërë edhe personalitetet e tjera, nga jeta politike, kulturore dhe sportive, si dhe qytetar e familjar të artistit të humorit. Eo Biliqi ka përkujtuar 10 antarë të familjes Rama në mesin e tyre edhe fëmijë të vrarë, para njësë 2 vjetë më parë nga forcat serbe. Familjari të vrarëve, Besnik Rama, tha se nuk kanë reshtur së kërkuar i drejtësi, por që përveç disa intervistave të dhëna pas luftës, askush nuk ka marrë dëshmi prej tyre. Shtirë, përse cëllën familje që ka hupë ma dashërën e tyre, drejtësi, ne, si familjar, nuk kemi kërkuar, përveç disa intervistave që jam bëb nga organet ndërkomtare pas luftës. Po, sigurisht që presim pun të mira, gjdoher nga qeverit, sepse kanë obligim e bo pun të mira. Të shtunën në mëngjes në qytetin e Kuksit ka nisur vaksinimi i 208 mjekve dhe infermierve nga Kosova. Kryetari i Federatës së Sindikatës së Shëndetësisë Kosovës, Blerim Sylla, deklaroi se me këtë kontingjent përmbyllin vaksinimin e 500 mjekve dhe punonjësve shëndetësor të Kosovës, ndërsa ka falendëruar qeverinë dhe punonjësit shëndetësor të Kuksit për organizimin dhe zhvillimin normal të procesit vaksinimit, që sipas tij ja ka vijuar normalisht. Ndërkohë, 250 mjekët që u vaksinuan të shtunën e kaluar janë mirë me shëndet dhe se nuk kanë pasur ndonjë problem të theksuar përpos reaksioneve normale. Mbetimi tek tema e pandemisë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit kanë vdekur 19 persona si pasojë infektimit me COVID-19. Sipas institutit, në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare dhe laboratorët privat janë testuar gjithsej 4371 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi i kontakteve të rasteve në teren, prej të cilëve rezultojnë 873 raste pozitive, ndërkaq janë shëruar 544 pacientë. Aktualisht në vendin tonë numri i rasteve aktive është 13.424.
Vazhdojmë tutje me këtë edicion. Kryetari i Odës së Mjekëve të Kosovës, Pleurat Sediu, ka thënë se tashmë vendi ka hyrë në valin e tretë të pandemisë, ku numri rasteve me COVID-19 është duke u rritur në mënyrë drastike. Ai tha se qeveria duhet të bëjë një balancë ndërmjet shtrëngimit masave dhe dëmit sa më të vogël të ekonomisë. Edhe pse nuk është shpallë si vali i tretë, unë besoj se nëse vetëm se bëhet një analizë thjesht, domthonë periudhave të në mënyrë të rritjes të numrit drastik, atëherë mund të them se jemi në fazën e tretë të padeklaruar dhe tani se sa mund të ndikoj mbyllja. Nuk di, unë mendoj se diçka duhet ndërmirret. Unë mendoj se dikush duhet të marrë përgjegjësinë për heqjen e të gjitha këtyne restriksionet të cilat kanë qenë ashtu të pakta dhe të pa monitoruara në vigjilit të zgjedhjeve dhe heqje aty në gjatë zgjedhjeve, ka shkaktu këtë damën që e kemi në tani. Nështë me sigur do të ishte një numër pak ma kurven ma nga dalë. E pandemia nuk ka prekur vetëm shëndetin e qytetarve. Ekonominë e vendit e të kurin në rreth 7%, ushuan 10 mijë vende pune dhe ushuan shumë biznese. Pavarësisht se odat ekonomike vlerësojnë se dëmet ekonomike janë të mëdha të shkaktuara nga pandemia, në Agjencinë e Statistikave të Kosovës thonë se numri atyre që humbën punën në këtë kohë është rreth 40 mijë. Ka ndikim, normal që ka ndikim të dukshëm edhe ka pas një, sidomos nivelin më të ulët ka mrrinë në muajin prill, nëse i referohemi një mesatar, domethënë sipas dhënave të administratës tatimore për një numër të punësuar paraforesisht dikon të 340 mijë që deklarohen administratën tatimore, në muajin prill ka qenë dikon të 300 mijë. Duke përfshirë për klas gjithë të punësuarit. Kemi rënje drastike të numrit punëtorëve, kemi rënje të hyrave edhe të bizneseve po edhe të shtetit. Nuk duhet gjë tjetër vetëm që shqyrtimi tyne, diskutim dhe aprovim mënyrë që të i kalohet kjo krize madhe e rënë në të cilën jemi ne, e janë bizneset, po janë edhe punëtorë dhe familjet të cilat nuk përkrahen kur mesim pa punë. Ndërkohë që e dim që vetëm tremajoshin e dytë të vitit të kaluar, 60.000 vende kanë met pa punë, 60.000 familje kanë met pa punë, dhe asnjë cent nuk janë mbështetur si të pa punë. Me thonë ato, dhe kjo është një goditje e rëndë që i ka ndodhur qytetarëve, punëtorëve, familjeve, po edhe bizneseve të cilat e kanë shumë të vështirë në rast që mos nuk ka përkrahje të mbështeten dhe të rimkëmben nga goditja e rëndë që la ka ndodhë. Një tren që po qarkullonte në linjën Fush-Kosov-Pej në fshatin Qyshk ka goditur një vetur ku përpasoj mbeti lënduar një person. Si pas policisë së Kosovës nga rajoni Pejës, i lënduari është dërguar për trajtim në spitalin e Pejës dhe është jashtë rrezikut për jetën. Vazhdojmë edicionin duke ndruar teme dhe sot kanë vazhduar urimet për Albin Kurtin me rastin e zgjedhjes së tij kryeministri i Kosovës. Në urimin e tij, përfaqësuesi special i Sekretariatit të Përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, Zahir Tanin, ka garantuar gatishmërinë e misionit që ai udhëheq për ta mbështetur kryeministrin Kurti dhe qeverinë në avancimin e promovimit të paqes dhe stabilitetit në interes të qytetarëve të vendit. E Kurtin e kanë uruar edhe zëvendës kryeministri i Malit Zi, Dritan Abazovic, dhe kryetari Lidhjes Demokratike në Malin e Zi, Saubi Mehmeti. Suksesi qeverisë së re do të varet nga krimi vendeve të reja të punës, lirëson Agron Demi nga Instituti GAP. A i thotë si ligji për zonat ekonomike mund të ndikoj në rritjen e zhvillimit ekonomik dhe hapjen e vendeve të reja të punës nëse hartohet si duhet. Prej problemeve kryesore që janë përmend para zgjedhjeve të fundit është papunësia, varfëria, izolimi, edhe këto do të jenë tema me cilat do të vlerësohet edhe qeveria e re, për shkak se dialogu e çështjet tjera janë vlerësuar më pak të rëndësishme, andaj suksesi i qeverisë së re do të varet pikërisht sa i përket krijimit të vendeve të reja të punës. Edhe ligji për zonat ekonomike mundet me qenë një prej faktorve që ndikon në zhvillim ekonomik edhe në rritjen e vendeve të reja të punës, nëse hartohet si duhet edhe nëse punohet konform atyre normave ligjore kur të vendosen.
Siguria e punëtorëve në vendet e punës mbetet shqetësuese gjatë vitit 2020 në vendet e tyre të punës kanë vdekur 16 punëtorë. Kryeinspektori për sigurinë në punë Agim Millaku tha se gjendja në sektorin privat nuk është e kënaqshme dhe se inspektoriati i punës po has në vështirësi për të ndryshuar këtë gjendje. I ndërtimit është sektori ku është numri më i madh i punëtorëve të punësuar. Është sektori që po paraqet probleme më të mëdha. Aty kemi numrin më të madh të aksidenteve, qoftë aksidente ku punëtorët psojnë lëndime të riparueshme, pariparueshme, po edhe tekin për fatin e keq. Që neve gjithmonë po tentojmë me zvogëluar maksimum, eventualisht me shku ka zero aksidente. Në vitin 2020 kanë humbur jetën në vend punës 16 punëtorë, por nuk kanë qenë që të gjithë për shkaqe të kushteve të punës edhe të ushtrimit përfundimtarisë të punës. Dy kanë qenë prej vdekjes natyrshme, kanë psuar infrakt. Tre tjerë kanë qenë në shtëpia private, që shtëpia private shpesh është e pamundur edhe me kontrolluar, sepse kanë lidhe familjare, me lidhe familjare punojnë. Edhe 11 kanë qenë humbje jete për shkak të ushtrimit përfundimtarisë të punës në subjektet. Drejtori i inspeksionit në komunën e Prishtinës Adonis Tahiri thotë se subjektet politike cilat janë dënuar gjatë fushatës zgjedhore për mos respektim të masave parandaluese të COVID-19 po tregohen hipokrite duke mos paguar gjobat e shqiptuara ndaj tyre. Tutje, ai tha që shumë prej punëve të planifikuara gjatë vitit të kaluar kanë mbetur mrapa si pasojë pandemisë. Këtë buxheti drejtoria e inspeksionit nuk shpenzan. Pra nuk ka linjë të caktuar buxhetore për shpenzime, mirë po ne inkasojmë të hyra për shkak të gjobave që i shqiptojmë çdo ditë. Dhe deri tash inkasimi është në nivel të dur, nuk kemi probleme në inkasim të gjobës, përjashtë disa subjekte politike të cilat janë gjobitur gjatë kësaj fushate të fundit dhe të cilat përveç se janë treguar hipokrite në fushatë, po tregohen njësoj edhe më tutje duke mos i paguar gjobat, mirë po se cila prej atyre gjobave, si që kemi thënë, është proceduar tek përmbaruesi dhe do të Të ndëruar të lishikues, kaq për këtë edicion, ju faleminderit për vëmendje, mirupafshim.